Salamu alaikum, hoxh. A ka lidhje nëse e zgjedh burrin 12 vite më të vjetër sepse po më paragjykojnë? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allahu ju bekoft në këtë martesë. Allahu të bëft ty edhe bashortin tënd sinqert. Lej shqiptar hanën, se shqiptarët paragjykojnë deri ku të hysh në varr. Edhe kur të hynë në varr, se shtrinë ma drejt, nuk e qunë ma shtremet, si janë rëqën kështu vorën, si janë rëqën deri që atër kanë me të paragjyku. Kur nuk ki më konë, edhe nëse e merë 12 vjetë ma të ri, ose 12 vjetë ma të vjetër, ku me ditë qka dije se kur nuk kanë më mshel këto gojat e shqiptarve. Hiqotyne, pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka marrë bashortën e vetë, Khatijën radiallahu anha, shumë ma të vjetër se vetë, 15 vite. E ndose ndodhe kundërta që burri mu kanë 12 vjetë, me i madhë se ngruja, qka ka lidhje nëse keni gjetë razillëk, nëse keni gjetë mirë kuptim, nëse keni gjetë dashunim me zvete. Po kjo është budallaki e shqiptarve. Merre burrin, rahato me burrin tanë, knaqu me burrin tanë, qetësoje trunën me burrin tanë, qetësoje vetën, shpirtin, trupin, fizikun me burrin tanë, ban fëmijë me burrin, lej shqiptarët. Kur far problemi nuk ka, po të paragjykojnë. Jo letrin rrugëve, le ti marrin ata frajerat e rrugëve poshtenal që s'janë as për gra, as për kur gja, që rrinë të nditën ty mazi meshkuj të lysë sa femnat. Merë një burë që është taman burë, pa marë parasysh moshën sa ka, për deri sa mundi mu për shtatë. Islami nuk e ndalën një gjatë tillë. Prandaj, kur na dojna me dalë për këti burgit, për këti mentalitetit smut, me këqyrë këto sane, me këqyrë këto, nuk i këshyrim fëmijët tanë kajherë, me i merëmi me halkun. Këto janë, du të mi thy këto tabu. Njerëzve për ju shkojnë vajzat, për ju bëjnë amoralitet, haptas, nërsyt babës e nanës e mshel gojnë. Aj, qotë ty të paragjykojnë pëse e ki burin 12 vjetë ma tjetër. Banu ndershme, moralshme, shikoje vetën tane, jetën tane, ardhmen tane, bashortin tane, bën fëmijë, rataj vetën, le mos u merr me këta njerëz. Wallahi l'adhim, qysh do që kimi ja ban jetë, kur mos mendo që kimi mujt me i mshel gojet e këtyne njerëzve. Ne jemi njerëz të çuditshëm. Të vetmit që kanë me ecë përpara janë ata të cilët e kqyrin qëllimin final të vetin, absolut nuk merren me këtë kategori të njerëzve, këta janë llomat e shoqënisë. Prandaj mos bjerë viktime tyne. Allah të ruaj ty edhe burrin tënd.